matematike që thoni juve, siç po e paraqisni, atëherë duhet arritur sa do ishte bileta normale me 21.650 vende. Po. Edhe nëse ne shikojmë tani me 500 euro bileta me 7000, më fal, me 7000 bileta të dala për në treg, atëherë duhet ka një lloj çmimi që duhet arrihet sepse duhet mbushur stadiumi dhe nuk quhet më abuzim, por quhet thjesht politikë ekonomike vet stadiumit për të arritur sepse ka shpenzime, ai bari do ndrohet nesër. Do më në ato lege, si që mere, nuk e se fute në gjepin, se kjo është koncepti i kej që përbëndit në opinionin publik. Po pra, si kur janë shqytë po dhe fute në gjepin. Pra, sepse neve sot kemi një stadium që është me parametra europian, që është zhvilluar një komptare, një ndeshje e konferencë ligës që është e zyrtarizuar nga FIFA, dhe duhet gjemë rastin për post gjitë ndasive apo pakënajsive që neve mund kemi për FSHF-n, që tregojmë, ti themi falënderit që e ka arritur nivelin e futbollit shqiptar në këtë lloj stadesh, në këtë lloj nivelesh, ku neve presim kombëtare, presim ndeshje shumë të mëdha europiane, që i shkon për shtatet e marketimit të Shqipërisë. Sigurisht. Tregon edhe vlerat tona më të mira që është mikpritja. Do zhvillohet europiani U17. Po, për më tepër. Kështu që po, me 300 mijë kërkesa ka patur për bileta. Shumë pra, dhe sigurisht që me tyre se nuk stadiume ka që përmbushte kënaqësitë të gjithëve FSHF-ja për bileta, ndaj dhe ka patur kaq shumë polemika. Në disa shtete erla, kënë Maqedoninë e Veriut, kënë Kosovë, kënë Maqedzi, kënë në Greqi. Kënë ndarë 400 copash, ne? Zvicër është diaspora madhe, Zvicra, Gjermania, që vinë. Shumë pra, të gjithë kanë kërkuar, për ju mendoni që të gjithë nga 300.000 kërkesa, pra, të gjithë këta janë njerëz që vlerësojnë kombëtare, ndjekin kombëtare, apo është thjesht kënaqësia për të shkuar në stadium? Aty kishte shumë fëmijë. Kishte shumë fëmijë, sepse unë pata mundësi që t'i shihni nëpërmjet lidhjeve sot. Tani sa mund ta kuptojmë futbollin? Ajo është fest. Ndeshja sot është kthyer në një fest. Nuk është thjesht një ndeshje. Është në një moment të rëndësishëm tani. Sepse jemi mirë, dhe me parët e grupit. Kjo është një lloj ndeshje, kështu që prandaj është për të. Pra kjo është një lloj ndeshje decisive që së bashku me Moldavinë, që është ndeshja e radhës, na hap dyert për në Europian pastaj. Domethënë, po shpresojmë, kemi dhe ndeshje me këto. Po bëfsha ne jemi të kualifikuar, nëse përfundojmë me fitore sot. Po po, pikërisht edhe 1-0 mjafton, edhe barazim, edhe në barazim jemi mirë. Jemi mirë, okay, kemi dhe 3 ndeshje të tjera, por prap mund të ruajmë vendin e parë. Vendin e parë dhe jemi mirë. Tifozeria jona ka mbështetur çmendurinë Shqipërisë kur nuk ka fituar. Ka pasur disa ndeshje të mira. Mendoni në këtë periudhë që është në vend parë, edhe pse ka një çike ka një ndeshje me Angut. Domethënë, ideja është që në momentin që ka edhe ecurit mirë, atëherë adrenalina është edhe më e madhe. Se kur pret diçka, shkon me qef, kur nuk pret diçka. Mirë, po çështja është tani ankesat tifoz e ndjek skuadrën e vetë të zemrës dhe ata që janë tifozë që prandaj kanë edhe ata kanë dhe ekskluzivitetin që kur dalin biletat në radhë të parë duhet jenë ata në vit parë për t'i marrë, pra tifozat kuqezi. Pikërisht, pra, se kam dëgjuar shumë ankesa sot nga tifozët. E dëgjuar edhe unë këtu në Euronews, domethënë jo, që kishte shumë ankesa. Jo, kam dëgjuar shumë ankesa edhe nga miq, të miq që janë fjalë të lidhje direkte të tifozëve vet. Të tifozave që ndjekin pothuajse çdo kombëtar dhe thonë ne jemi që fëmijë, siç është Shpendi, që 4 vjeç që unë e ndjek futbollin, shkojmë në çdo ndeshje, dhe ndërkohë ai kanë zënë biletat këto vajzat që duan të hedhin foto në Instagram që skuptojnë asgjë nga futbolli, po kish para gjithë pastaj. Njëra kanë kuptuar fuqinë e marketingut pas. Ato është marketing dhe ajo vlen. Ajo vajza atje shton disa shikime, a kupton kush është ti zotrin? Erla, ta mund ta ke dy vajza në Francë, dy vajza bukuroshe që bën xhiro. Rike Roci dhe po, e kujtoj. Arita ta kujtoj ata. Tani ato vajzat e bukura duhen ato të Instagramit dhe bën shumë mirë që janë aty. Unë nuk e mendoj kështu, është paraqykuese si. Është paraqykuese mendim. Megjithatë në përgjithësi pavarësisht këtyre kleçkave si më thënë, ka një parim ku tifozët që janë tifozë për këtë ndërhyrje akagenti, duhet të jenë përpara dhe ndjekin skuadrën në të mirë dhe në të keq. Edhe ka dhe një shprehje që thuhet për tifozën që tifozë është budalla. Domethënë, kur themi budalla në kuptimin jo për ta ofenduar, por që mënyra se si ndjek skuadrën e zemrës është totalisht